Ndrimi që përcaktohet në paragrafin 50 është që deklarata e Zotit Selimit, për këtë fletaj shënimi që është nënshkruar, nuk duhet vlerësuar sipas rregullës 154, por në bazë të rregullave provat materiale 1381. Çështja është e thjeshtë, nëse përmbajtja e kësaj deklarate është paraqitur si prov lidhur me vërtetësinë e përmbajtjes apo lidhur me faktin që janë bërë. Pra, prov që lidhet me veprimet dhe sjelljen e të akuzuar, në këtë rast deklarata, pra është bëhet fjalë për deklaratën e Zotit Selimi. Rregulli 131, sepse si pas një 5-4 nuk trajtohet si deklaratë, po si një provë materiale e prodhuar nga dëshmitari. Dhe parimi është rregulli 138.1. Nëse nuk kundërshtohet, apo përjashtohet proprio motu, provat e paraqitura trupit gjykues duhet të pranohen në qoftë se janë të vërteta dhe kanë vlerë provuese. Dhe në qoftë se vlera paraqitura nuk është më e vogël se efekti dëmtues. Pra, ky njoftim ishte autentik, i vërtet dhe kishte vlerë provuese. Çështja mbetet e hapur. Nëse efekti dëmtues është më i madh se sa vlera provuese, dhe për këtë duhet të dëgjojmë. Në vendimin tuaj, ju thoni se pranimi i deklaratës së një të akuzuari nuk duhet të shkel të drejta themelore të bashkë akuzuarve të tjerë. Pra, duke marrë këtë pa ndonjë kualifikim të mëtejshëm, kërkon që të pyesim për çfarë qëllimi është bëhet. Sigurisht është çështje të drejtës angloamerikane, që është e mirë provuar se pranimi i deklarate jashtë gjykatës, që nuk ulet në vendin e të dëshmitarëve që pranohet, duhet të mos jetë kundër të akuzuarit të tjerë. Kjo është, këtë thot e drejta anglosaksone. Megjithatë, kur gjykata të shqyrtoj efektin dëmtus për kundrejt vlerës provjelin e të akuzuarve, e ngre që ju ta keni parasysh dhe pastaj do ta trajtojmë në fund të gjykimit për të parë nëse do të kemi dëshmi të Zotit Selimi. Rregulli 131 vazhdon në fjalim e dytë që të thotë. Në rrethana përjashtimore, kur trupi gjykues është i bindur se çështja nuk ka qenë e njohur në atë kohë, kur është paraqitur dëshmia, duhet të ngrihet, të paraqitet më njëherë pasi të bëhet i njohur. Pra, në duket se nën kupton që mbrojtja duhet ta ngrejë këtë çështje sa më shpejt që të jetë e mundur. Dhe në qoftë se ngrihet pasi të jetë paraqitur dëshmia, jo pranuar, por paraqitur, atëherë ora fillon të bjerë për ne që ta paraqisim sa më shpejt që të jetë e mundur. Pra, nuk lidhet me pranueshmërinë, por pranueshmëria lidhet me këtë, për çfarë qëllim, që është një çështje tjetër. Askush nuk po sugjeron që proces verbali nuk mund ta përfshi këtë gjë. Me pakta është që është provë në rastin e Zotit Selimi, por do të paraqesim dhe dua ta them për proces verbal, sa po ta marrin vesh, që kjo deklarat nuk mund të përdoret si prov e besueshme lidhur me të vërtetën për veprimet dhe sjelljen e bashkë akuzuarve, në qoftë se nuk ka një dëshmi të pavarur nga Zoti Selimi apo ndonjë tjetër për të verifikuar të vërtetën e saj. Më tepër është dëmtuese sa provues, mendojmë ne. Por jo aq sa
të mos bëhet, por që të mos përdoret për atë qëllim. Gjykatësi. Për një çështje kaq të rëndësishme, sugjeroj që të dorëzoni një parashtrim të shkurtër që ne ta japim vendimin e duhur. 16 prilli është avati, por unë do ta bëj përpara se sa të dëshmoj dëshmitari. Faleminderit. Kam unë ka të bëj me deklaratën, në qoftë se do ta quanim kështu, që i atribohet Zotit Selimi, është ofruar nga prokuroria si një provë e lidhur dhe duhet të përmbushte kërkesën e rregullës 150-131 dhe ne kemi trajtuar si të tillë. Pyetja ime është pse nuk i ngritet këto çështje aso kohe? Sepse po të kishte kundërshtim ndaj pranueshmërisë së tyre në vetvete apo si thoni tani të pranimit apo dhe ose përdorimit në lidhje me të bashkë akuzuarin, a nuk duhet ta kishit ngritur në atë kohë? Në vendimin tonë ka dhe një poshënim ku citohen autoritetet që kemi përdorur kur deklarata një të bashkë akuzuarin në disa rrethana mund të përdoret kundër edhe të bashkë akuzuarve të tjerë. Përse, kam pyetjen unë, nuk e keni bërë këtë në atë fazë, sepse unë jam i shqetësuar, si që tha dhe Zoti Halling tani, ndodhemi në një situatë kur do të kemi kundërshtime ndaj për vendime për dokumenta që janë përfshirë në proces verbal. Emerson, e kemi ngritur shurtimisht, por afati për paraqitjen e argumentave në lidhur me provat konkrete të pranuara, ka më thonë që është 17 prilli, së dyti nuk kundërshtoj paraqitjen e saj për proces verbal, në dokumentacionin, nuk kërkojmë ta përjashtoni, nuk është shumë vonë që të ngrejmë kundërshtime se si mund të përdoret në mënyrë të lishme, legjitime. Është e qartë se është e pranueshme kundër Zotit Selimi, por është provuar mirë se në qoftë se nuk provohen akuzat ndaj të bashkë akuzuarve, pesha është shumë e vogël, po të balancosh dëmin me vlerën provuese dhe këtë vlerësim do të duhet ta bëni ju, që se keni bërë gjykatësi metro, po ju ndaloj. Pesha është një çështje tjetër dhe ne sigurisht nuk pengojmë asnjë nga mbrojtja të bëj parashtrime për këtë çështje që janë të legjitime për të sugjeruar që në mungesë të një konfrontimi këto deklarata, po i quajmë kështu, duhet të jepet pak peshë. Shqetësimi është përse nuk patë mundësi të dëgjojmë këto parashtrime për para lidhur me, si që kuptoj unë, këtë që po thoni, fakti që deklaratat e Zotit Shelimi nuk duhen përdorur lidhur me klientin tuaj, që nuk është e njëjta gjë me lidhje me si kur të japim pesh, apo jo. Është e pranush Emersoni, çështja është për qëllimi përdorimit, jo pranimi saj. Nuk kundërshtojmë pra pranueshmërinë. Gjykatësi nuk duhet të fillojë ndonjë diskutim të plot, po precedenti i të PNJ-s dhe është një rastin e Bashkovës gjithashtu është trajtuar si çështje pranueshmërie, pikërisht pra atë pikë. Pra, edhe një herë, po ju vë në dukje se nëse do të kishit kërkuar ose të bëni parashtrime të tyre, unë do të prisja që të shpjegonit se përse këto parashtrime nuk u bën. Kur deklaratat, po i citoj, janë ofruar si prova materiale të lidhura, këtë doja t'ju thosha. Emerson, do bëjmë çmos që këtë ta bëjmë në parashtrimin e 16 prillit që është afati aktual për trajtuar këtë çështje. Deri atëherë, mbase do ta bëjmë dhe më përpara, përpara se dëshmitarit jap dëshmi, duke shpjeguar bazën se pse nuk e kundërshtojmë. Pra, që nuk mund të përdoret kundër të bashkë të akuzuarit, sepse për shkak të peshës dëmtuese, pa pasur vlerë provuese në rrethanat në të cilat është marrë. Dhe kjo do të eksplorohet edhe në pyetjet që do t'i bëjmë ne si palë dëshmitarët.
nuk kemi se si ta eksplorojmë, ta shtjellojmë paraprakisht. Por duhet të prej, mendova që koha e përshtatshme për të ngritur është tani.